Njërë se u rikthyet në studio live, ne vijojmë të jemi drejt për së drejti së bashku në Report Televizion dhe në këtë pjesë tjetër, në këtë hapësirë të re, do të flasim për politikë. Kemi kënaqësinë të kemi të ftuar në studio zotin Edmond Spaho, deputet i Partisë Demokratike në Kuvendin e Shqipërisë dhe antar i Komisionit përkohshëm të rritëmbëlimit. Mirëmbrëma, mirëservë. Mirëmbrëma, faleminderit. Gjithashtu kemi edhe zotin Genc Kojdeli, i cili është ekspert zgjedhor, jurist. Përshëndetje, mirëservë. Faleminderit për ftesë. Mirëmbrëma dyve, faleminderit që ju kemi në studio, po filloj me ju bisedën zoti Spaho. Jemi në momentet e fundit për regjistrimet e koalicioneve, mos gabojmë në KQZ. Si do të futet foltorja e zotit Berisha dhe mbështesit, pra kandidatët tuaj në cilën sigël do kandidojnë? Në qoftë se do i referohemi kuvendit 11 dhjetorit, ne kemi deklaruar që do të krijojmë një koalicion sa më të gjerë për te spektrit politik, në mënyrë që të jemi në gjendje të të shmontojmë regjimin e Edi Ramës. Ky përcaktim vlen edhe për zgjedhjet e radhës që po vijnë. Janë zgjedhjet për 6 bashkitë. 3 qendërqarku, shumë të rëndësishme. Pa diskutim, të gjitha janë të rëndësishme, që të 6-ta. Ne i konsiderojmë të rëndësishme. Kështu që përpjekjet që po bëjmë janë për një koalicion sa më të gjerë me spektrin politik. Në këtë kuadër kemi filluar procesin e seleksionimit kandidatëve, i cili ditën e diel duhet të përfundojë me primaret, një premtim që e dham në kuvend dhe përfshim në ndryshimet statutore. Më pas do të vazhdojmë me regjistrimin si koalicion. Me LSI-n apo pa LSI-n? Po vazhdojnë, unë s'dua të spekuloj në... Pa tjene. Po variantet, po themi në tryezën... Ka bisedime me gjithë spektrin politik, përfshirë LSI-n, me LSI-n kemi qënë dy herë në koalicion, një herë në periodën 2009-2013, më pas në opozitë 2017-2021. Ska zgjedhje që pas zgjedhore, koalicion pas zgjedhore. Pas zgjedhore, mos ju referoni se ndryshimet kushtetuese për zgjedhjet e 25 prillit u bën eksaktësisht për të evituar koalicionet në format koalicionet para zgjedhore, në format cilat ishin aplikuar deri më tani në Shqipëri. Aty do dilnje me një listë përbashkët ose kishte zgjedhje tjetër, por gjatë gjithë periudhës 4 vjeçare ne kemi qenë në koalicion si opozitë me ta. Është era e parë që Partia Demokratike shkon në këtë situatë. Zoti Spaho, drejt një procesi elektoral, një situatë krize që po përjeton edhe Partia Demokratike, në fakt pritshmëritë tuaja apo objektivat që keni drejt shkuarjes së këtij procesi, a mund të fitoni ndonjë bashki si grupim apo si koalicion çfarë? Po shumë e vërtetë që Partia Demokratike është në gjendjen e një krize dhe kjo krizë nuk është e këtyre ditëve dhe krizë, si me thonë, brënda grupimeve për çështjet, themi, të karakterit ideologjik. Në fakt, kriza ka kohë që ka filluar, që pas zgjedhjeve të vitit 2017, gjitha që lëvizjet që ne kemi bërë kanë rezultuar të gabuara dhe leadershipi duhet të mbajë përgjegjësitë, një prej të cilëve kam qenë unë, dhe e kam mbajtur përgjegjësinë time, duke mos pranuar të isha pjesë e ekipit të zotit Basha në kuvendin e fundit që u bë në Korrik. Kjo krizë u thellua edhe më shumë pas zgjedhjeve të 25 prillit, për shkak se u premtuar që do të dokumentoj masakrën zgjedhore, nuk do të njohim kuvendin, do të fillojmë betejën me Ramën dhe në fakt betejën u fillua me zotin Berisha. Kjo e përmbysi përfundimisht gjendjen në Partinë Demokratike, pasi vendimi ishte i marrë në mënyrë personale, pa konsultuar asnjë strukturë, si kur që ka ndodhur shpesh për gjatë gjithë këtyre 4 viteve. Sa bashkë synoni, zotë Spaho, në këto votime? Ne jemi forcë e madhe politike dhe kur hyjmë në zgjedhje, hyjmë që të fitojmë gjithandej. Por sigurisht, rrethanat, faktorët janë tillë që ke më shumë shanse diku në një bashki, e cila të themi historikisht mund të
tjetë dominuar nga elektoratit djathtë, por kemë pak shanse në një bashki tjetër. Në këtë kuptim, shanset më të mëdhaja janë në Shkodër, Durrës, Dibër, por unë nuk do surprizohesha nëse do kishte ndryshime edhe në bashkitë e tjera. Mirë. Kjo është diçka për t'ia lënë elektoratit atë ditë që do të votojë për të. Si do shkojë edhe fushata. Kodeli, si e shikon Partia Demokratike? Si po shkon Partia Demokratike në këto zgjedhje që kanë një farë rëndësie, nuk janë papesh? Unë spari edhe për një retrospektiv politike, kjo nuk është herë e parë që Partia Demokratike përballet me skizma. Kanë qenë mikro skizma, që nga ndarja zotit Polo, vite më përparë, zonja Topalli ka kryuar parti, zotit Patozi ka kryuar parti, po kanë qenë me impakt shumë të vogël. Me impakt shumë të vogël tek trungu i madh elektoral i Partisë Demokratike. Po. Kësaj here, për shkak të faktit se në anën tjetër të skizmës është lider historik, besoj që thyerja është e madhe. Sondazhet paraprake tregojnë që brenda PD-s ka një dominim në terma numerik njerëzve që pra brenda antarëve tradicional që shkojnë pas zotit Berisha, dhe pak më pak njerëz nga le të themi shpura e re që i bashkëngjitet liderit aktual, zyrtar deri më tani. Nivel më pak mbështetës për zotin Basha. Por skizma ekziston, do ketë një efekt shumë të madh elektoral. Për sa i përket rëndësisë brenda këtyre zgjedhjeve, këto zgjedhje janë zgjedhje lokale. Pra për Partinë Socialiste trajtohen si të tilla, nuk kanë një pesh të rëndësishme politike, le të themi, nuk legjitimojnë ose delegjitimojnë pushtetin e partisë në pushtet, e Partisë Socialiste, por ka rëndësinë e tyre duke qenë se janë kryeqendra qarku, kanë efekt në punët që bëjnë qytet, kanë efekt në struktura, kanë efekt elektoral për të ardhmen e afër që do të ketë zgjedhje politike, kështu që të dyja palët do i trajtojnë me rëndësinë dhe me vlerën dhe me peshën që kanë në qarqet specifike. Cila është vlera që kanë këto votime për foltoren e zotit Berisha, por edhe për LSI-n, pasi më sa duket me shumë gjasa do jetë ky koalicioni opozitar brenda opozitës? Spari duhet vendosim në pa një fakt që është shumë i rëndësishëm. Përfshirja e LSI-s në këto zgjedhje, apo e cili çdo parti që do dojtë i bashkëngjitet foltores, do duhet vi me një justifikim shumë të mirë politik për sa këto janë zgjedhje vetëm për kryetar. Pra, do të ishte shumë natyrale për një forcë politike që të bashkonte forcat me foltoren, në të njëjtën kohë duke prezantuar propozim për kryetar, për këshilltar bashkiak. Kësaj herë këshilli është i votuar dhe zvendësohet vetëm kryetari, kështu që pjesëmarrja e forcave të tjera politike, përfshirja e LSI-së, do duhet gjejë një legjitimim shumë të mirë, sepse po transferon vota në shkulm brenda një le të themi force që aspiron të marrë pushtet. Se shumë mirë mund edhe po them LSI-a mund të aspirojë një nga bashkitë, nëse po flasim për aleancë. Nëse gjendet kjo gjuhë, atëherë bën sens ky koalicion politik. Por ndryshe ky koalicion a priori është pak i vështirë për ta shpjeguar në retorik, pra për ti shiftur, për ti zvendësuar njerëzit për ti marrë nga forca jote për ti çuar në një forcë tjetër. Kombinimet pastaj në terma numrash ekzistojnë, i bëjnë të paktën dy nga bashkit të luajtshme, pra që janë në tavolinë për të marrë, në qoftë se ti kombinon vota, se i vetmi referim që mund të kemi ne për numrat, janë zgjedhjet e fundit parlamentare. Zgjedhjet e mërparshme, duke qenë se opozita nuk mori pjesë në zgjedhjet e mërparshme. Në 2015 gjen si mund të merren si referim lokale, pra. E kam shumë. Sidomos për Shkodrën, që mendoj që djatha e ka bastion të sajnë historik një fërë. Sigurisht, por kanë kaluar 7 vjetë, shumë ujë ka kaluar poshturës, ka pasur koalicione shumë fluide, lëvizje tektonike shumë të mëdha, edhe brënda një qarkës i Shkodrë, kështu që të shkosh dhe të marrësh rezultatet e 2015-es për referencë, strategikisht nuk do bënte sens, pra nuk do ishin relevant si rezultatet besueshme, të pak të në kjo është opinioni im personal. Duke ju referuar zgjedhjeve më të afërta, ti mund të bësh një analizë numerike për të kuptuar çfarë kombinacionesh mes forcave politike do e bënin një garë të efektshme dhe të arritshme në Shkodër apo në Dibër apo në Durrës. Dhe një parashikim, tre janë kryesore, tha zoti Spau, po sipas teje sa mund fitoj e djatha dhe e majta? Një parashikim.
Unë mendoj që të paktën nëse shikojmë numrat në mënyrë shumë strikte, sepse pastaj duhet kuptojmë edhe se cila do jetë cili do jetë niveli i thyrjes brenda së djathtës, tradicionale, pra qoftë Faltores, qoftë Partisë Demokratike të Zotit Basha. Nëse kemi një nivel thyrje qoftë edhe në nivele minimale, 20-80, 25-75, bëhet shumë e vështirë që të pretendosh një sukses të Partisë Demokratike apo të Faltores në qartë, në bashki si Durrësi apo Rogozhina apo Vora apo Lushnja. Ndërsa nëse jemi duke folur Shkodra do jetë fushë betejë, po nëse analizojmë numrat, e njëjta gjë vlen. Edhe për Dibrën, pastaj duhet kuptojmë edhe një gjë, që ne nuk mund të bëjmë parashikime në të njëjtin nivel numerik, sepse këto bashki ndryshojnë edhe në esencë nga njëra tjetra. Ca janë shumë bashki urbane, si për shembull Durrësi apo Lushnja. Ca janë bashki shumë me karakter shumë të fortë rural, me peshë specifike të votës rurale, siç është Dibra apo Rogozhina apo Vora, ku dinamika se si i përqasësh zgjedhësit ndryshon shumë nga një zonë hiperurbane dhe një zonë hiperrurale. Përcaktimisht, nëse, komentojmë vetëm për çështjen e koalicioneve. Por specifikat e këtyre zgjedhjeve që janë vetëm 6 bashki dhe votohet vetëm për kryetarin, mendoj që si zgjidhje më të mirë për partitë e vogla është të jenë në koalicion. Pasi të vetmuara edhe të danin me kandidat, nuk është se fitojnë. Që në këtë kuptim unë e shoh më të lehtë mundësin për të bërë koalicion. Sigurisht është edhe varianti tjetër, unë prapë këtu nuk po spekuloj edhe nuk po them që kështu do të ngjas, që një forcë politike e cila ka një elektorat të konsoliduar dhe të konsiderueshëm në një zonë caktuar, ti mund t'i lihet që të kandidoj me një njeri unë e vetë dhe të mbështetë. Këto janë format që ne kemi operuar në të shkuarën dhe nuk i përjashtoj, por gjithë shka do të meret vesh kur të shpallet marveshja e koalicionet. Me qëta të zotit Spau, cilat jatë harat e mëtej shumë që do të zyrtarizoni partin, do të registroni atë në gjukat, qëpar do të mërmerni si akte? Ju e dini që ne operojmë si Parti Demokratike, pavarësisht se sot në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve regjistrohet pjesa tjetër. Zyrtarët, po shoh, ajo e udhëheqet nga Bashkë apo jo? Si doni mund ta quajmë. Po shoh që po spekulohet politikisht dhe po mbështetet nga majoranca. Pse e them këtë? E them sepse që nga 11 dhjetori kur ne kemi përfunduar kuvendin dhe të nesërmen ose të pasnesërmen, si jam i sigurt paraqitëm në gjykat kërkesën për të bërë regjistrimet, ndryshimet në statut, kanë kaluar më shumë se 30 ditë, që është afati maksimal që përcakton ligji për partitë politike për të bërë regjistrimin. Pra këtu ka qartë asnjë ndryhyrje për të favorizuar fraksionin e Zotit Basha. Madje edhe ajo që kanë paraqitur ata në gjykat dhe për cilën është caktuar tashmë data për të gjykuar, ka të bëjë me depozitimin e ndryshimeve statutore të datë të korrikut, jo të ashtu quajturit kuvend që ata mbajtën në 18 dhjetor. Megjithatë, këtë çështjen e regjistrimit unë jo thash e shikoj jo relevante, pak rëndësi ka për këto zgjedhje, pse janë zgjedhje majoritare të mirëfillta. Për emër, për kandidat, edhe në fletë në votimit, do tjetë logoja dhe emri i kandidatit. Për jedhoj, e gjithë fushata do të bëhet me emrin e kandidatit, votoni për filanin. Dhe ne nuk na pengon ligji që të përdorim simbolet tona, atë logo, atë flamur, që kemi për të bërë fushat elektorale. Pra nuk e shikoj problem çështjen e regjistrimit për momentin në gjykat dhe në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Por më tepër që ne duhet paraqitemi si koalicion. Me kam një pyetje tjetër për të dy, po filloj me ty Gens, një aktivizim kaq i fortë i Zotit Berisha. Beson që do të ketë një efekt pozitiv të elektorati apo negativ? Unë besoj që përfshirja e Zotit Berisha në ripërfshirja e tij në politikën aktive
Pas shumë vitesh, gati 8 vite. Pas shumë vitesh. Duke qenë në ballë të iniciativës politike, pa qenë në sfond. Besoj që do solidifikoj shumë elektoratin e djathtë, atë që është, le të themi, shtylla, bërthama e elektoratit djathtë. E dyshoj që do ketë një impakt elektoral në zonën gri, për dy arsye. Spari sepse, si që edhe sa po e tha zoti Spak, këto janë zgjedhje nominative, kanë një kandidat, i cili të duhet, pambarësisht sfondit politik të zgjedhjeve, të prezantoj platformën e vetë për Vorën, Rogozhin dhe për Shkodrën, dhe zgjedhësi do duhet të ndaj mirë betejën politike brëndat djathës nga beteja politiko-administrative për bashkinë në fjalë, e cila do duhet administrohet nga dikush. Pra kanë një komponent politik shumë të fort, po në të njëjtën kohë janë dhe zgjedhje lokale administrative për mirëqeverisje në zonë. Dhe vetëm për një vit e pak. Për një vit e tre muaj, pak a shumë. Së dyti, të paktën sa i përket prospektit, pra asaj që ti i premton elektoratit, unë nuk shoh që zoti Berisha të konsiderohet dot si shpresë. Edhe pse retorika e tij politike ka qenë unë nuk jam këtu për të drejtuar, unë jam këtu për të hapur mundësi brenda zgjatës etj etj, por nga ana tjetër ka pasur dhe mesazhe paksa të përzierë në përmbajtje, në të njëjtën kohë ka thënë edhe që unë aspiroj të bëhem kryeminist, apo të drejtoj Partinë Demokratike edhe një herë nga fillimi. Kështu që kjo për një elektorat gri, po flasim për le të themi të rinjt, që të cilët përgjithsisht nuk votojnë dhe ti do duash ti tërheqësh brenda kutisë tënde politike, mund të mos jetë mesazhi më i mirë për të aksesuar elektoratin gri. Brenda votës djathtë sigurisht që zoti Berisha inspiron, e ka treguar edhe në lëvizjen e vet në 6 muajt e fundit. Zoti Spaho, po. Mund të shtoj diçka. Unë mendoj që sikurse thash edhe në fillim, nuk duhet parë si një përplasje ndërmjet dy grupimeve, thjesht dy grupime në Partinë Demokratike, të cilat kanë ato konflikte të tyre, por duhet parë si një të përpjekje për një kohë gjatë për të asfiksuar, për të eliminuar opozitën e vërtet në këtë vend. Në këtë kuptim, mendoj që edhe elektorati gri është edhe në interes të elektoratit gri që këtë lëvizje ta shikoj në këtë prizëm që po bëhen përpjekje të mos zhduket opozita në Shqipëri. Një vend pa opozitë, që bën sikur bën opozitë, de facto të pa fund me ka që deri në 25 prill, opozita ka qenë e diktuar nga majoranca. Që gjithë mendoj që është në interesin e gjithë shoqërisë ta mbështes këtë si lëvizje. Zoti Berisha vërtet ka humbur në 2013, por të mos harojmë që është nga të paktët politikanë që ka pranuar gabimet, ka dhënë dhe dorëheqjen kur ka qenë e nevojshme. Nëse do të vëmë përballë dy modele Lulzim Bashën me zotin Berisha, në pikpamje të integritetit politik ka dallim shtetësor. Zhuar, zotin Berisha, dhe një... zotin Berisha e shikojnë fakti që i mblidhen edhe demokratët kanë shumë, zotin Berisha është për shkak të periudhës gjatë të kohës asaj që ai ka krijuar në mendjet e dhe ndërgjegjen e demokratëve, por ka të bëjë edhe me atë që demokratët me Berishën kanë shkuar në fitore. Kanë fituar 4 herë zgjedhjet përgjithshme me zotin Berishën. Me Lulzim Bashën kanë hyrë 4 herë në zgjedhje, 2 palë zgjedhjet përgjithshme, 2 palë vendore, nuk kanë fituar asnjëherë. Pra zoti Berisha shikohet si shpresë. Pse? Sepse është provuar në të shkuar. Brenda zgjatjes. Duke se mund të jetë edhe një test kjo për treguar forcën se kush e ka mbështetjen. Por edhe pjesa gri e shoqërisë duhet jetë shumë e interesuar që të ketë opozit. Pa opozit vendi do të shkojë në dhe ne kemi bërë shumë hapa prapa në drejtim të forcimit të shtetit të një dore të vetme. Nuk ka ngelur pushtet pa u kapur, ja tani po shikojmë. Edhe po bëhen tentativa edhe për federatën e futbollit që kanë ngelur. Zgjedhjet janë më 6 mars. Kjo janë sinjale që Spaho, megjithatë jemi në një situatë para zgjedhore. Është e parë, në fakt është e dyta. Është bërë një tentativë në 96-ën kur un kam qenë presidenti i federatës së futbollit. Po. Ajo ka qenë e para
Ka pas dhe njëherë një pezullim nga UEFA. Ka pas edhe një tjetër, gjatë por kohës ku ka qenë kryeministër zoti Berisha. Ka qenë në kohë. Zoti Berisha ka luftuar në fakt realisht në 96 ka pasur një ndërhyrje. Dhe nga 2005 pra strukturat shtetërore. Do duhet ta vendosim nëse ka qenë politika tenton të kap FSHF-n apo politika tenton të pastroj FSHF-n. Është një gjë e debatueshme, sepse pak a shumë të gjithë administratat kanë tentuar. Nuk marr përsipër që të gjykoj punën e federatës. Nga eksperienca di këtë që si UEFA ashtu dhe FIFA nuk tolerojnë për asgjë një lloj gjë ndërhyrje politike. Tjetër çështje pastaj menaxhimi, drejtimi i federatës. Një shembull që erdhi më që hapëm këtë pikë, ndoshta mund të dalemi shumë pak një qendrim nga të dy. Një shembull në rastin konkret e ka dhënë dhe zoti Braçe, që ishte në pjesën e parë të Studio Live, kur tha në kulmin e suksesit që ka patur Federata e Futbollit e Spanjës, presidenti u arrestua bashkë me të birin sepse kishte shitur të drejtën televizive të birit vet, një kompanie që ishte në procesin e birit, pa pak a shumë një gjë që ka ndodhur, ndoshta me zotin Duka që ja ka dhënë një kompanie që ka vet aksione. Shikon, në këtë pra në këtë fushë ka raste që unë nuk kam asnjë njohuri sepse nuk e kam ndjekur, nuk di si ka operuar federata. Ajo që desha të theksoj është që ndërhyrja politike me që hapëm bëjmë një koment të shkurtër. Tërësisht e papranueshme për organet ndërkombëtare që qeverisin futbollit. Në parim është. Për pjesën tjetër. Por zoti Rama s'ka reaguar. Për pjesën. Zoti Veliaj është përfshirë më shumë. Për pjesën tjetër. Qeveria ka një lloj se si është qeverisur federata, se si është qeverisur federata, ka ligje, edhe ligje të vendit, sigurisht ka detyrime të ndaj organeve ndërkombëtare për fondet që merren nga UEFA, nga FIFA. Edhe ata inspektojnë, i kontrollojnë, i bëjnë, por edhe shteti ka të drejtën në përputhje me legjislacionin kontrollor. Një koment për këtë apo një koment shumë të shkurtër, si rregull ajo që thot zoti Spau qëndron, UEFA është shumë imperative dhe kategorike ndaj përfshirjes politikës në administrimin e futbollit. Nga ana tjetër, ajo që ne dimë me historik është që njerëzit që administrojnë futboll në nivel qoftë edhe global apo kontinental, apo dhe në vend pas vendi, është shumë e vështirë të largohen. Thuaj se kur nuk largohen, për gjithësi largohen pas një skandali të madh. Se japin dorëheqjen. Siç ka ndodhur shumë rrallë. Ne japin dorëheqjen kur kanë probleme shumë të mëdha me ligjin, ose kur përballen me akuza shumë të forta korrupsioni. Po në terma elektoral, pra që të zvendcohen nga me vot, nuk parandos. Nuk jemi në rast unik. Pastaj, duke qenë se pesha në të dhe forca e këtyre individëve në cilin do nivel, nuk po flas vetëm për Shqipërinë. Është e tillë, pra si u largua zoti Blatter apo Platinia? U larguan sepse u përfshin skandale të mëdha, afera korruptive, pagesë korruptive për të transferuar një titull botror të pra të kampionatit botror nga një vend te tjetri. Dhe nuk jemi duke folur këtu për zgjedhje të do me thënë të pastra brënda këtyre strukturave që me vot heqin dikë që kontrolon milionën mos miliarda euro, po kur flasim për nivel botror. Po, ka një zonë gri aty që duke qenë, po ti ishte ky debat për Federatën Kombëtare të Ping-Pongut, nuk do përfshije njëri. Pa tjetër. Duke qenë se është për federatën e një sporti kaq të ndjekur, ka dhe një komponent politike gjithë. Për t'ju rikthyer situatës politike, me vendimin i shkarkuar si drejtues politik i qarkut të Korçës, jeni zëvendësuar nga zoti Saljani, ditën e djeshme pam një përplasje mes mbështetësve të grupimit Berishës, pjesë e cilit jeni edhe ju, ndaj Lulzim Bashës. Mirë po ka disa takime në fakt? Ishte kundërta që disa nga mbështetësit e zotit Basha sulmuan për krasit e zotit Berisha, cilët kishin dalë në të drejtën e tyre, ne jemi vendi lirë për të protestuar paqësisht me pankarta në duar për të treguar që si më, për opinionin e tyre zoti Basha është i pa nuk është i mirëpritur në Korçë. Po zoti Saljani, si e ka mbështetjen atje, duke qenë se ju e gjeni shumë mirë edhe bazën? Po ju i keni parë aktivitetet edhe të zotit Berisha edhe të zotit Basha. Dje unë mund t'ja u demonstroj me fotografi, nëse dëshironi, aty kishte nga edhe të ardhur pjesa dërmuese, kishte doganier që janë sot të punësuar në dogan të kapshticës, kishte edhe fmi, kishte edhe njerëz të importuar nga qytetet të tjera. Me gjitha të,
zgjedhjet në... Ne konsiderojmë që... Ashtë në mërët për plasën demokratët në demokratët, zotë Ispaho, nisër të këtë fushat elektorale, njerëzit do jenë sigurisht në shumë takimet të tila. Juve ju bujmë për shtypje ato për plasit e djeshme, por e haroni 8 janarin, apo jo? Jo, nuk e haroni, se si preste. Se si kontingjente kriminale dole nga zyra e vetë zotit Basha dhe sulmuan demokratët me shkopa bejzbolit. Po kështu i sulmuan me fikse zjarësh. Pastaj e erdi thirën policin dhe i sulmuan me gaz lëtësilës. Janë 10 të plagosur nga ana e protestuesve, ishin jashtë cilis Partisë Demokratike. Janë 9 gazetarë të dhunuar, që ngriti Federata e Përmbrojtjen e Gazetarëve në New York. Kështu që përplasja nuk po vjen nga ne. Ne duam të ushtrojmë të drejtën tonë për tyrë në selinë e Partisë Demokratike. Ju e dini që në gjitha selit e Partisë Demokratike në përrethe, ne nuk në lejojnë të hymë, me shtë drejtë. Pashkë mënyrë në shtë drejtë. Sepse duke qënë se ne përshkojmë një konflikti njëzor. Ne përshkojmë në mënyrë paqësore, civil. Ne shkuam në mënyrë paqësore, si deputet, dhe nuk u lejuam. Dhe ndërkohë shohim që godina ishte blinduar. Keni parë ju ndonjë godinë të blindohet, godinë partije. Fare pajësor. Se pelule nuk shkua. Shiko, fare pajësor. Me vare, me shkopin. Blinda nuk hapet me as me duar, as me gishta, as me thonjë. Dakord, por mjetë e paqe nuk janë, lules janë. Nda njerëzve, absolutisht nuk është ushtruar. Po dhe dhuna ushtrua pas e ta tentuan të futëshin në katën e dytë me shkallë, dhe ata mund të kënë qenë persona me gjëra, me sende, me vete. Jo, ata ishin protestus, kurse ne kemi treguar me fakte, me emra, me mbi emra, të personave cilët dolën nga zyra e Zotit Basha në balkon dhe godisin me shkopa bejzbolli. Nuk është se dolën në balkon, ata ishin kontingent, ishin brënda. Ishin brënda, po çdo kontingenti kriminal, çdo kontingenti kriminal i dënuar me 25 vjet burg. Nuk e di, nuk i njoh. Në zyrë. Ndoshta u trëmbën nga këta persona që i bën me shkallë. I denoncuam. Mos ishte vetëmbrojtje. Edhe një ditë më përpara, edhe një ditë më përpara, nga se do mbroj, nga flamuri, se vetëm njëri për i tyri kishtë e inflamur, nga ta gjithë tjerët ishin me duar. Vetëm për të pritur është persona dhe në shirë. Doni t'ja u tregoj, i kam me fotografi. Doa të bëtë anin dhe një pyetë të fundit, sepse e minuat e fundit. Për ta mbaruar, edhe një ditë përpara se të ndodhë të protesta në 7 janar, kemi denoncuar në polici me foto individet që ishin strehuar brënda në PD të armatosur. Dhe që s'ishin, se janë kontingente që kanë të bëjnë me pëdonë. Nëse mund të ndërgjysh më tjene. Ka një kontekst pak që diqëm kjo beteja brenda opozitës. Është e rralë në lojnë e vetë. Sepse në fakt, skizmat brenda partive, që ofshën e tonë pushtet apo në opozitë, kryesisht janë ideologjike. Janë për të marë shumicën për mes idealeve, programeve, ndryshimeve thelpsore ideologjike. Ndërsa përbalja brënda Partisë Demokratike, sot është një përbalje simbolesh, pra kush do kapi zyrën, kush do kapi karigen, kush do kapi selin. Tipikisht, kur ka mos marveshje brënda një partije, ata që janë, le të themi, thyërësit, ata që nuk duan të jenë këtë brënda se partije, kryojnë një partit të re, po marrë një shëmbull. Komshin ta në Greqi, pat një thyërë brënda Pasokut, u kryua Siriza. Kjo Siriza për punë 3-4 vjetësh mori gjithë strukturat e Pasokut. Fitoj dhe zgjedhjet. Fitoj dhe zgjedhjet dhe qoj Pasokun partit të 7 në Greqi, teksa ishte në pushtet. Pra, parashikoj një partit të re? Jo, po them, nuk duhet të hytë debatit, se është një debat që është bërë dhe së tërbërë. Jo, po se me votë, vota e ndanë. Hajde ti idhemi në votë të dy palët. Unë përndaj mendoj që... Në një proces të kontroluar nga dy palët, edhe të qikojmë kush... Jo, mendoj që zgjedhjet që po vinë, këto zgjedhjet që edhe pse janë zgjedhje lokale, kanë një kontekst politik pak me për së djathën, për djathën do ndajnë shapin nga sheqeri. Nga anë atjetër, beteja simbolike mund të ishte evituar, sepse ajo që po ndodhë sot brëndet e djathës është betej për simbolet e bazuar në luft dokumentash. Jo kisha unë kaq vota, jo kisha ti aq, ti kaq delegatë, po këtu ka përfunduar. Unë e thash, kjo nuk është betej simbolesh, nuk është betej fraksionesh ideologike, është betej për pluralizm. Këtu nuk ka opozitë vërtet. Këtë duhet të apranojmë.
Nëse fshihemi pas gishtit, së dyti, konfliktet tila zgjidhen me votë. Dhe i kemi bërë ofertë palë tjetër. Ose me gjykatë. Hajde të votojmë. Po me gjykatë. Jo, gjykata s'ka drejt të përcaktojë se kush drejton një parti politike. Ligjërisht pse? Gjykata vetëm, sipas ligjit për partit politike, regjistron ndryshimet statutit. Asgjë tjetër. Shikon nëse këto, nëse ndryshimet nuk kanë të bëjnë me ideologjira, themi me fashizmin, me nxitjen e urrejtjes racore etj. Etj. Kështu që i kemi bërë thirrje, hajde me votohemi. Jam bërë përpjekje edhe nga Partitë Popullore Evropiane, nivelet më të larta që ta zgjidhim me votë, ne jemi plotësisht dakord. Në drejtimin e madje të përfaqësuese të Partive Popullore Evropiane, hajde të votohemi, por është refuzuar në çdo rast nga vetë zoti Basha. Pa dashur të bëj apologjinë e zotit Basha, po pati një parzgjedhje për kryetarin e Partisë Demokratike para 9 muajsh. U votua, fitoi. Po, por kjo nuk është argument që si për... Po ja të marrim rastin. Ka një periudhë të pushtetit, ja, marim... nuk bën zgjedhje çdo vit. Nuk bëhen. Por ama gjatë kësaj periudhe ke ndërmarrë veprime politike, të cilat mund të mos mbështeten nga antarësia. Dhe antarësia ka të drejtë që të kërkojë që të shkarkohesh. Doni rastin e Boris Johnsonit, vetëm për disa parti që ka bërë në Westminster, konservatorët duan ta shkarkojnë. Edhe nga kryeministër, edhe nga partia. Megjithëse ai është i zgjedhur dhe ka fituar madje me shumicë. Po, po të mos zgjedhjet e fundit. Po të kishin mos edhe në këtë rast nuk do synonin se lind, do bënin një parti tre. Nuk është jo. Siç ndodhet rëndom në Europë. Simbolet janë të rëndësishme, por jo qëllim në vetvete. Aq më tepër që jemi një parti 30 vjeçare. Përfaqësuesja më e madhe e spektrit djathtë. Por nuk ka për të qenë ky qëllimi në vetvete që të kapemi pas simboleve, me gjithë ato janë të rëndësishme dhe në nuk do t'i lëmë pas dore. Mirë, faleminderit shumë që ishit në Studio Live për këtë diskutim politik që patëm ditën e sotme. Falenderojmë zotin Edmond Spaho dhe zotin Gens Kojdheli.